Me ramën në zgjedhje, Kryemadhi komenton deklaratën e Spajut. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi ka komentuar sot deklaratën e bërë nga ish-deputeti i saj për Parim Spahiu, se ishte i gatshëm të hynte në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Ikim në zgjedhje me programe me koalicione. Opozita i ka vënë kushtet e saj. Ne si opozit kemi kërkesat tona dhe presim reagimin e një majorance siç është ajo e PS-s. Një datë zgjedhje shpritet e mirëpresim dhe unë jam gati të shkoj me Ramën kryeministër në zgjedhje edhe ditën e diel. Unë dhe shumë deputetë të tjerë sepse nuk ka shans që Rama të fitoj më. Unë jam gati të shpalli një datë për zgjedhje dhe ikim me Ramën kryeministër sepse nuk fiton më, ka deklaruar Spahiu. Ndërkohë që sot e pyetur nga gazetarët, Kryemadhi tha se deklarata e tij nuk do të thotë se LSI-a është tërhequr. Sipas saj, problem për vendin nuk është Edi Rama si individ, por si fenomen. Kryemadhi shprehet, absolutisht nuk ka asnjë lloj tërheqje. Ktu nuk është problemi Edi Rama individ, ktu është problemi Edi Rama fenomen. Edi Rama, nuk po flasim për të birin e Kristaqit Danetës, por po flasim për Edi Ramën i cili është telekomanda e krimit organizuar shqiptar dhe ndërkombëtar, i cili ka kthyer Shqipërinë në kështjellën mbrojtëse të grupeve kriminale. Mjafton të lexoni raportin e Dash dhe kuptoni shumë mirë se çfarë është Shqipëria. Unë ju uroj gjithë të mirat, Zoti ju ruaj juve, Zoti ju ruaj shqiptarët dhe ta bëj këtë ditë një ditë simbol për të ardhmen dhe për zgjidhjen përfundimtare për të dhënë fund njëherë mirë dhe njëherë për gjithmonë tranzicionit politik në Shqipëri. Shqiptarët meritojnë më shumë, është shprehur ajo.